filloj me programin e pasdites, me temën tregimet e juaja në kanalin ton. Na ndisni si çdo herë deri në fund të emisionit. Përshëndetje të dashur shiqus, së pari ju përgëzoj për programin e bukur që keni dhe jeni të respektuar nga ana ime. Hera e parë që po ju shkruaj dhe besoj që do e pëlqeni përmbajtjen e këtij tregimi, mbasi plotson të gjitha standardet që kërkoni. Jam një vajzë nga fshati dhe atje jetova deri para një viti. Siç e dinë të gjithë që vajzat në fshat nuk e mbrojnë të gjitha shkollën e mesme ose fakultetin, se rrethanat ishin të atilla dhe s'kishim si ndryshe. Udhëtimi ishte shumë i vështirë. Unë e mbarova edhe fakultetin për ekonomi, por kur kishte punë, asë që kishte shansa punësimi. U provova disa herë në ndonjë drejtim tjetër të punësohesha. S'kisha shansa përveç një vend në pastrim, por edhe të punësohet në atë pastrim me një fakultet ekonomik ishte edhe turp. Hajde disi po e përbaloja turpin, por me një rrogë që zdilte as për bilet të autobusit, ishte e pa pranushme një pun e tillë për mund si damos që isha në fshat. Vendosa të përmirësoja ekonominë në fshat. Prindit ishin akoma të fort dhe jo them që do shtojmë tufen e dhenve dhe në mbrënda 3 viteve i bëm bi 100 kokra dhen. Shtume edhe disa lopë për qumsht dhe nisme prodhimin e produkteve të qumshtit. Koha kalonte, tani ekonomia u përmirësua shumë dhe puna u shtu shumë, sa që na duhej nga njëherë edhe të mernim punojës të na ndihmonin për mbledhjen e barit për baktin sidomos. Ishte puna e lodhshme e në fshat, por isha edhe punëdhënëse i vetes dhe punoja ashtu si duon e jo si dojnë të tjeret. Me kalimin e kohës bleva edhe makineri time dhe filloj që prodhimet e mia mos t'ju jep matrapazve që donin të fitonin më shumë se unë që e prodhoja, por e qoja vet në shitje. Aty filloj puna që dëshiroja unë. Prodhimet e mia njerëzit i prositëshin që t'ju leja se s'kisha aq sa kishte kërkesa. Arsyeja ishte që ishte prodhimi im dhe unë e shisja pak më lirë se tregtare dhe ishte direkt nga shtëpia ime. Prodhim bio, nuk sillej prodhimi dorë në dorë, ishte shumë më i freskët. Aq bëra mishteri sa që më prisnin gati sa po arrija në qytet të vendin e caktuar për shitjen e prodhimeve të qumshtit. Vetëm ju shpëndaja edhe mersha leket. Në fshat punsova dhe dy punojse nga fshati dhe i paguaja mirë, por bleva edhe mjelsen e qumshtit. Si për lop, ashtu edhe për dhi e dhen. Unë vetëm shisja dhe ekonomia lulëzoj sa që të gjithë fshatarët me respektonin për guzimin që pata të nisësha një punët të tilë. Mirë po shdo dardh e ka bishtin mbrapa, dihet atë e kisha dhe vetë. Akoma isha e pa martuar dhe isha afer 20 vjeçare. Duheshin edhe 2 vite. As që kisha ndonjë njohje dhe as që kisha provu deri tani shkopin e ndonjërit, se kisha shumë punë.
Dhe qo e biseda që bëhëshin bas krave që kjo vajzë po punon mirë, por e kalan veten mbrapa, s'po martohet. Në një farë mënyre kishin dhe të drejt se vitet kishin kaluar për një martesë që duhej të kishte ndodhur deri tani. Por ja që edhe ajo pun duhej menduar dhe kisha nisur të mendoja se a ka ndonjë djalë nga fshati që më përshtatej. Disa ishin më të rinj se unë, dhe disa që ishin moshatarë të mi ishin lodhur shumë dhe s'dija se me cilën. Unë kisha baktishëm dhe shpesh shkoja të veterinari të ndryshëm që t'ju kërkoja ndihmë për baktin të mi shëronin. Dhe kështu dit pas dite, një dit tek po shkoja të një veterinar të cilit s'kisha ken asnjëherë me bëri përshtypje disi, por se dija arsyn. Si të tjerë do jetë thash me vete. Erdi ai a dit të bëj punën që i kërkoja të baktit e mia, dhe gjatë bisedes se unë bisedoja, pak si shumë, dhe më thot që si ka ecë martesa, sepse gruas nuk i ka pëlqy profesioni im si veterinar, dhe është largun nga unë. Edhe unë ashtu si që flasë përse te përmi i themë, oh, qen ka kolaj, martohemi se bashku, edhe unë akoma s'jam martuar deri tani. Më shikoj dhe më pyet se me të vërtet akoma s'jam martuar asnjëherë. Jo, i thash, s'jam martuar asnjëherë, se kam dash të forcoj ekonomin e familjes. Dhe ja tregova se si ishte puna që zgjenja punë dhe u punësova vetë në familje. Ke ba thot shumë mirë, por është koha që tani të mendosh për vete dhe mos e lën kohën të kaloj. Dhe kështu ditët tjera e thrisja vetëm atë veterinar, por nisa ta thras edhe më shumë se kisha nevoj. Dhe dal nga dal në nisme me të vërtet të pëlqenim njëri tjetërin. Ishte dhaj moshatari im, diko i binte më vite. Dhe një ditë tek po i qyrte dhend për shëndetin e tyre, një cjap e kishte dikto njërën nga dhejtë që ishte gati dhe paranesh bënte punën. Një ata dy, me thot veterinari, e kanë punën mirë, me duket. Po i them e pas kanë punën mirë, por me siguri se ka të lehtë, dhia se e ka për herë të parë. Përsëri me vështroj dhe me pyte se ti sa kohë që ke pas herën e parë. I tregoj që akoma se kam pasur deri tani. Më qyri dhe s'besonte drejt në sy, si kur s'me besonte. Skeq me që hashtuj, akoma se kam provu i them, se s'kam pas ko, e jo që s'kisha gjetë, por kam pas pun shumë. Dhe s'kam dasht me atë që me dali për bal. Jo se ka në këtë moshën të ndë ndonjë pa provu, s'me ka shku në dërmend, as njëherë me thot. Por si që edhe kësova, cjapi që bënd të punën, shihej krejt dhe e qyrnim të dy. E pashë veterinari i ka leviz se dalohej dhe fliste nga njëherë bised që nuk lidhej fort, se se kishte mendjet e biseda dhe kuptova që kishte mendimin të puna. Po edhe unë e kishte të njëjtë mendim, po atë kisha mendjen, dhe disi doja ta qoja deri te vendi ku runim barin për bakti në një kasol të madhe. I them që atje është vendi ku ruaj barin dhe duhet që të vesh diçka mos të ketë minj me përly barin se s'ma hajnë baktia. Ai mendoj
Me të vërtet, erdi bashkë me mua dhe e syri, por edhe e kuptoj pak a shumë se zhdua. Ishte vend ideal dhe aty dal nga dal nisme të bënim punë. E pashë kishte vegël të madhe punë dhe kisha frikë me të tregu drejten, edhe pse kisha mosh, por një loj ishtë, kur është për herë të parë, është hera parë, si e moshume, si unë, apo 20 vjeqe. I thosha, ej, ti nga dalë, i them se do kesh vështirë edhe ti edhe unë. Për mua mos ki frikë, por shtëngoj veten, me thotë, u mundua mjaftë butë e lehtë, por vështirësia ekzistonte. Dhe në një moment që u mërzit, jo thash jo, më sënej derisa e ndjeva që e qoj ku duhej, e sa duhej. Edhe unë smuduru, por me doli një britë sa që me kishte dëgjuar nënen nga shtëpia dhe kish dal me një herë të shohi se qëshba të dera shtëpisë dhe me thret, se qfar kam që bërtisja. I them që kur gjën s'kemi, por pash një gjarëpër që hyri në barë, e po mundohemi të nxjerrim nga aty që mos të bëjt dem. Që mos t'ja leja punën në gjysë veterinerit e vazhdume deri sa aj u lirua. Kështu ne mbaruam punë dhe ditet e tjera që takoheshim e kishim shumë më lehtë. Ashtu bënim, derisa e pashë që nisi të pëlqej puna dhe ram, dakor që mes nesh të ketë një martes. U martum edhe në vazhduam të njëjtin biznis, si ai ashtu edhe unë. Ekonomia e fshatit derisa punësova edhe dy punojës po ashtu nga fshati. Dhe tani kisha 4 punojës. Dhe prindit dihmonin ato ndërsa unë vetëm bëja shitjen e shkoja merja prodhimet dhe i qoja në treg. Akoma dhe sot e kam atë biznes dhe shkon puna mirë. Arrita të jem edhe prind dhe kemi një qunë të bukur e të shëndosht. Për mu ishte fantastike arritja dhe pse pak vonë i bëra të gjitha në kohë. Shiqus të nderuar, faleminderit për vëmendjen që na kushtoni. Vazhdoni edhe me tutje se do kemi histori të reja.